Rreshtjet e dendura të borës kanë vështirësuar qarkullimin rrugor në llogara. Automjetet në këtë zonë mund të qarkullojnë vetëm me zinxhir, ndërkohë në portin e Florës nuk raportohen probleme me mjetet lëndruese. Moti ftohtë dhe rreshtje dëbore dhe në Florë. Qafa e llogaras është zbardhur nga rreshtjet e dëborës prej orëve të para të mëngjesit, ndërsa pavarësisht këtij fakti, nuk ka patur probleme në qarkullim, ndërsa rruga është e kalueshme. Mësohet se trashësia e dëborës në llogara shkon nga 15 deri në 20 cm, ndërsa me rreshtjet e para të dëborës është ndërhyrë për pastrimin e rrugës, e cila mbetet e kalueshme dhe pa probleme. Raportohet se rreshtjet e dëborës në qarkun e Florës ka patur dhe në qafën e Muzinës në Sarandë, ndërsa edhe në këtë zonë trashësia shkon deri në 20 cm, por nuk ka probleme në lëvizjen e automjeteve dhe qarkullimi kryhet normalisht. Ndërkohë, në portin e Florës, traketi i linjës Vlorë-Brindisi kanë pritur normalisht në orar, ndërsa aktualisht nuk raportojnë probleme as në mjetet e tjera lundruese. Mësohet se në orët në vijim situata do të ndiqet me përparësi dhe nëse do të ketë përkeqësim, atëherë mjetet lundruese të peshkimit nuk do të lejohen të dalin në det.